numra. Të shlyrë, që i kanë shlyrë numra të armëve, kryesisht automatik Kalashnikov të prodhimit, nështë a kinez, për të thënë që ja, këta janë armë të që kështë, në që ose kapën ato dhe kjo. Por në këtë situatë dhe në pozicionimin e ri të Serbisë, nuk e di, a do të aplikohet njeni nga këto skenarët. A mund tjetë edhe pjesë e lojës vetë, tash votimi pra që të hesin këto dyshime me që po dijen dhe po i flasin publikisht? Ne i kemi leju ata me votu deri kësaj radhe. Dhe drejtë me tonë mund po më pëlqen më smilon me votu. Po më pëlqen me të regu vetën na që Kosova o shtetë dhe shtetasve të një veni e u lejon me votu si që lejohën krejt botën. Edhe Amerikanët votojnë Kosovë, votojnë ambasadën e vetë, edhe Gjermantë votojnë ambasadën e vetë, edhe ata ka një zyrë të vetën dhe mund të shkojnë lirëshëm, mund të votojnë për të votu në qendrat votimit ku jo të saktojnë edhe në Serbip. Por edhe kjo që u lejohet me postë, edhe kjo është në regullë. Por vendosja qendrave të votimit së më ka pëlqyë asë një herë, asë sot së më pëlqenë. Mirë po duhet me pa se si po zhvillohen në gjarjet veçanërisht në Ukrajinë dhe që fa të ndodhë dheri në prilë. Por shini rrezik në qofë se nuk lejohet kësaj radhe të votojnë sërbet në Kosovë? E rreziku është permanent pse? Ne herën e kalume ju kemi marë ato fletë votimet që kanë pasë për atë referendumin e tynë. Së që në leju me hy. Tani, nëse ata organizohen për t'i futë dhënëshëm dhe për t'i shpërnda dhënëshëm me të organizumë, është një problem që ne duhet balafaqohemi, policia jonë duhet balafaqohet me ta, dhe do mëzdo do të kryon situatat cilat mund kryojnë dhe dhe pak në qësi, po mund participojnë të kryojnë situatat pa kanëshme, dhe unë s'po them që mund hynë në luftë Kosova me Serbinë, por Serbia është jetësisht e interesuar që në paraqesh neve si shtetë, ose si qa me thonë, si shtetë që nuk i njefë dhe nuk i zbaton kushtetutën e vetë në mbrojtë të drejtave të qytetarve të cilat janë të garantuara me kushtetutë. Po si pas kushtetutës e Kosovës, ato drejta më respektohen në kuadër të ligjeve dhe Serbia është të tjetër që së të organizoj zjedhje branda teritorit të një shtetit tjetër. Unë jam i bindun që nuk ka në një shtet në bot që i ka dhenë një komuniteti pakista qujmë, ne spëqujmë pakista, po një komunitet që jeton në teritorin e Kosovës, për këtë rast sërbë, kanë ma shumë të drejta me këqyrë, me këqyrë me listu të drejtat e të tjerve, në krasu me ata, ma shumë kanë të drejta ata se shqiptarët vetë që jetojnë Kosovë. Kështu që unë përbesoj që institucionet e specializumet Kosovës edhe politika duhet t'jenë në nivelin e detyres së tynë dhe duhet të punojnë për të arrujt pashen, për të arrujt stabilitetin, në veçan ti për të rujt nga këto provokimet e mundshme cilat Kosovën mund të aqesin në një situatë të pavëleqme. Zotë Jalit, të mbas kërë kësaj që thane, kam fitu një farë përshtypje brenda këtyne disa minutave të hyrje suj, si kur Kosova është seriosisht të rëzikume në ditët e sotme, nga një kërsnim jashtëm. Tani po flasim për Serbin. Pra, në shumëse mund të jemi ma specifik, Kosova është pranë rrezikut të madhë, apo është një supozim që mund tjetë përshka këse ka një konflikt dikun tjetër dhe aleati rusë mund të destabilizoj Balkanin. Ka rrezik real që Kosova tjetë e kërsnu me kaqë shumë? Shka, unë këto që po i them janë një projekt sërbë
të cilët e kanë bërë shërbimit e specializume në drejtim të asaj që veriu të ndohet a Kosovë, në një variant të tyne. A do të aplikojnë, apo do të ndohet kjo, nuk e di. Por rëziku është tjetër kjo që po thoni jo, rëziku është tjetër në qoftë se do të ketë luftë të madhe, do të thonë, në qoftë se do të tentoj Rusia ta destabilizoj Ballkanin dhe ta rikthej pozicionimin e vetë që e ka pas në kuadrë të traktatit të Varshavës, atëherë normalisht që nuk është e qetë as Italia, nuk duhet jetë e qetë, nuk duhet jetë e qetë as Finlanda, as Suedia, as shtetet që i ka për rreth, po edhe Brukseli është në rrezet e raketave të Rusisë. Po na i kemi një çështje të pakryer ende me Serbinë. Serbia nuk na njeh dhe ka kushtron kontroll faktik në veri të vendit, edhe në vendbanimet e tjera me shumicë serbe, por veçanërisht në veri të vendit. Unë nuk kam komendit sa të dhënë, apo unë mendoj që Serbia ose shërbimet e Serbisë janë të fuqishme në Kosovë. Që çështja është, apo përpiqet Serbia se të përfitojë nga situata? Sigurisht që e ka më përpjek gjithmonë, ju e pat specifikisht përgjigjen që ja dhanë Erdoganit pas takimit që e pat presidentja Kosovës me Erdoganin. E pat reagimin. Nuk ishte diçka ku me ditë qëfar qëndrimi i Turqisë që ne na garantonte ose garantonte presidentën e Kosovës, po ishte një qëndrim normal si njerin nga 6 shtetet më të fuqishme të paktit NATO që Turqia nuk e pyta skend për ta mbështet Kosovën që tjetë pjesë e NATO-s. Tani, a procesi është i gjatë, procesi është i antarësimit në NATO është një problem me vete dhe unë nuk e shof si proces që mund të ndodhë shpet, por përparësia dhe siguria Kosovës është në lidhet me atës se Kosovën e garanton, kufit e Kosovës i garanton NATO. Dhe unë nuk e besoj që e ka të letë dikush që të ndërhyj duke logarit vetëm në Kosovën, ose në fushin e Kosovës. Ka forcat këforit këtë dhe të NATO-s, të cilat janë përgjese për sigurin, e posa qërisht janë përgjese për kufit e Kosovës. Dhe mos të harrojmë se Kosova endo është në rezolutën 1244. Pra, a mund të thuhet se kaq e rrezikshme qenë ka situata në këtë moment për Kosovën? Nuk i marë parasysh që ka një rezolut në kontarë. Unë nuk jam i bindon që është e rezikuar Kosova tani për tani. Bile, unë mendoj që ma shumë janë të rezikuar do vendet tjera se Kosova. Si për shumë? Jam plotësisht dakor që është rezoluta në 244, është garantuese sigurisë NATO dhe edhe NATO, në bazë të informatave, tani ka fillu disa nga shtetet që i kanë tërhek forcat, kanë fillu me i këthi ushtarët në Kosovë. Edhe francesë më tanë që do të sielin 200 ushtarë shtesë në veriu në Kosovës për të garantu pikrisht këtë qështjen që diskutova me herët. Mirë, ta marim kështu. Ju keni qenë në institucionet e Kosovës një periud shumë të gjatë. Keni qenë në krye, po thuj, në krye të kuvendit Kosovës. Jeni edhe sot në institucionet, por a është gatshme Kosova në qëfar do rëziku që mund t'i paraqitet nga jashtë, t'i bëj balë qëfar do formët të sulmit bita? A është gaq me marë parasysh se sa është investu në forcën e sigurisë Kosovës, në mekanizmat e sigurisë në Kosovë, dhe në gjithë të quaj sektorin e sigurisë në Kosovë. Sa është gaq me Kosova që të mbroj vetë vetën, sot? Është fështirë të thuët që është gaq... Apo është veç idealizëm si që keni pasi ju dhe më ndi keni marë pushka në 98-99? Unë du të them që ne... UÇK-ja ka fillu me 4-5 veta dhe 3 arme. Po, unë i shoh gjërat në zhvillim, sidoqoftë. Sidoqoftë, ne kemi një
forcë të sigurisë të përgatitur nga NATO. Në shumicë, në do të në tërsi, përja shto në një rast, më thënë që kanë metë disa nga ish u që këja, disa nga komandantja në akoma aktiv në FSK, kryesisht ushtarë dhe kadet të ri që kanë kry specializime, shumica kanë kry në patronatin e NATO-s. Sistemin janë të ndërtu në gjashë me vendet e NATO-s, të mbrojtjes, të përgaditjes, të ushtrimeve, të përdorjes armatimeve, por problemi është që FSK-ja është e kufizume në kompetenca nga vetë NATO. Edhe në armatim jemi largë nga armatimi që ka Serbia, për shembull që ka vazhduar gjatë gjithë kësaj kohë të armatosit. Ne, unë po them, na jemi të kufizuar nga NATO, sepse ne po themi që NATO është përgjegjëse për mbrojtjen e gjithë territorit të Kosovës, për mbrojtjen e hapësirës territoriale të Kosovës, edhe të integritetit që po e quajmë territoriale dhe politik. Në qoftë se është ajo, atëherë është problem me i pas dy ushtri në një vend. Ne kemi një forcë që po përgatitet, po besoj me kohën kjo forcë do të shëndrohet në ushtri, ne po themi që është ushtri, e kemi shpallë që është ushtri, por prapë se prapë nuk i ka kompetencat e një ushtrie të rregullt e cila mundet me marë vendimet dhe e cila duhet me vepru në përputhje me situatat që krijohen. Për shembull, ne kemi një marrëveshje me NATO-n që ne nuk do të ndërhyjmë, FSK-ja nuk do të ndërhyjë në veriun e Kosovës. Që është marrë prej kryeministrit Kurti si diçka e gabueshme. Po tash çka ka bë kryeministri Kurti dhe a ka qenë domosdoshme dhe a është domosdoshme? Është diçka krejt në veti. A është domosdoshme? Na duhet, shikoj. A është domosdoshme zoti Aliti? Mos ndërhyrja në veri. NATO e ka pasi të domosdoshme me marrë këtë qëndrim. Ne e kemi pasi të domosdoshme si institucione, si shtetë. Tane si institucione shumisën e letrave në i kanë prut gashme. Jo, mos në imi... Takojti ose së takojti ti je detyru. Ka shenë nga bëmi malë. Me në nëshkru. Të drealiti. Urna. Të drealiti. Aje letra e që u quj disar dhe letër gentlemanësh mes ishë kryeministri thaqe dhe sekretarit aktual, nuk është njëjtë, apo ka qenë për mos lejimin e dërgimit të forcave të sigurisë Kosovës, ka qenë gabim i malë politik. Jo, unë pasojat e ati... Nuk e shoh gabim. Tash në që se mu jone se dhe i tash dëgjumna. Pasojat ati vendimi, apo ati mos lejimin, në që se neve në ndodha e që apo thunë ju në veri, do t'i përrejtojmë ne, se ne edhim që kemi forcen e këforit, por ne edhim që dhe këfori ka prezencë vogël në veri. Nuk ka prezencë madhe, prezencë a këforit është në pjesë tjera të vendosra. Tash, si mundemi me thonë që sërbet janë në veri, paske informacionet që mund të bëhë diçka të valaqë, atërë pse ne nuk e morën valaqë në 2015? A është provokimi që për e presin ata? Jo, jo, ajo është marveshja që është nënshkru 2015. Apo e presin si provokimat? Ja, nuk është provokim. Sepse me marveshjën e 2015 për energjin, është pajtua dhe Serbia dhe Bashkimi Evropian që valaqit do të vendosin nën administrimin e kostit. A ti s'po, shiko, marveshjet janë diçka tjetër, po... Po jo, marveshjet në imin dialog. Jo, në imin e dialog. Nalemi të kjo që ishim duke diskutuar për... Ose me vepru, në qofë se ne nuk mundi me dërgu në FSK në veritar, në qofë se ata hynë valash, qa do bëjmë? Në ashtë ta e regullojnë këta tash, unë s'po them, po atëherë është në nëshkru që e marvesh. Në qofë se... Letër ka qenë. Në qofë se ka qeveria aktuale, fuqin, që ti kundërvet NATO-s dhe këfurit për lidhur me këtë qeshtje, nuk është problemi që ata kanë desht me nda ose ka pas politika që të nda atë veriu. Friga, unë kështu gjykoj nga pozicionim, po mendoj që shka mendu këfori, jo që apo mendoj unë. Mendoj që mas në gjarjeve të vitit 2004, kur u sulmua dhe veri, u sulmua dhe kishat, u sulmua në disa institucione që s'kishte nevoj më sulmua, dhe ishte koha kur u sulmun edhe veturat edhe gjithë shka që ishte unë mikut në Kosovë.
atëherë rreziku ka qenë permanent me pas përplasjen mes serbëve të Veriut dhe shqiptarëve. Dhe unë po mendoj në përputhje me rrezikun që të mos ketë rrezikshmëri të përplasjeve në mes nacionaliteteve, shqiptarëve në këtë rast dhe serbëve në veri, mund të jenë marrë masa që të mos ta quajm të mos provokohen ata. Mos provokohen ata, sepse edhe ato forcat që kanë qenë, ato rrojet e urës, edhe rezervistat që i kanë quajtur ata, po edhe policia që është sot e Kosovës me uniformë të Kosovës dhe kanë shumica absolute, kanë edhe uniformën e Serbisë në shtëpi dhe marrin edhe rrugën e policit Kosovës dhe marrin në integruj, kanë ndërzu gjitha uniformat të policisë. Në fakt, nuk ka pas uniformat të policisë Serbisë veri. Mirë. Po, ka ndonë një transformim që është zhvillu dhe janë ndërzu komplet që kanë pas... Kush? Rojat e urës. Po? Shërbimet që kanë funksionu në veri deri në 2013, me organizimin e zgjedhjeve lokale. Unë e di atë. Në 2013, është bërë transformimi të re dhe me ndërmjetësimin e Ulexit, janë edhe proces verbalet, kur është bërë çdo pranim, dërzim, edhe i armës me të vogël që kanë pas në teritorin e Serbisë. Sa kanë pak ata me i sjellë tjera ata? E po tash, kjo është pyetja, atëre, pse u leju veri pra të metet... Në qofë se ti ju beson policëve të Serbisë, që ata e kanë trahtu, ata e kanë trahtu Serbinë edhe në bërë policë të Kosovë. Kjo që ka thash unë, ata kanë detyrim. Në gjo, kjo që ka thash unë, është realizu në kohën kërë PDK-ja ka qëllisë me vendin. E di bre unë ato. Zoti thua që ka qenë kriminisë. Këto e di. Këto ka ndonë kohën e PDK-së, nuk po flasë kotë. Unë e këto i di. Po të përgjës informatët, po dhe? Gjithë kush e të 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 Prizren, Pej, Gjilan. Edhe Peja ka pas rëzik me unda, mësa, atë ko. E di që kanë pas njësoj me unda, po, shka, unë nuk mujnë me qeni sakt në ato prapaskenat. Unë mund të kam informata të ndryshme, por ne edhim që në marveshën e Rambujes, këto pozicionimi i forcave ka qeni tilë. Dhe kom lexu komentet ndryshme. S'kom qeni implikum absolutisht në atë situatën në veri, sepse s'ka qenë edhe detyre imja. Marveshja është nënshkru në Kumanov, kur janë përcaktu kufit e Kosovës. Dhe në kufiri s'ka qenë lumi i bërë. Në Kumanova? Jo. Po dhe? Po e se di. Jo. Pse? Atë si ku të kishë qenë kufini i bërë, atërë do të ishte prapë kufini i bërë. Jo, në kuptimin që në Kumanov u vendosë që të ishin trupat gjithandej teritorit Kosovës, për që ka ndodhi me ndarjen që nuk u i lejuan shqiptarët këthejnë. Po këtu është, këtu të po flasë. Unë po e të regoj një gjarët timen. Në gjarët 2005, 2004, kur u bon ato? 2004, të trazirat e marsit që njën. Ne kemi shku si grupë parlamentar në Mitrovicë, me po e qëfar pëndohet. Dhe vërtet, jemi shku, kemi taku edhe këforin francez, edhe kemi shku në spitali, kemi patë plagosurit, dhe kemi bisedu me generalin. Ka qenë te për i shqetsu. Dhe thoshte, si është të mundën që të gjuhen ushtarët e mi me armë, kur ne gjdo dit i mori me autobusa qytetartë, edhe shqiptartë i që i mveri në përshpia dë vetat, edhe i kthej, ashtu që shëbojmë edhe me sërbë. Kjo është detyra jonë. Unë e kam lexu komente e ka bo
Hashimi, e ka bo Agimi, e ka bo aj. Normalisht që në situatat që kemi qenë, bashkëpunimi me atëherë këshillin tranzitor që ka qenë, dhe me këforin ka qenë i tillë që është dashtë si njeriu ma përgjes në Kosovë, Zoti Thaçi, që të shkoj të stabilizoj situatën politikë atje, eskalimin që kishtë ndodhë atje, protesta, synin të ura, idea ju kujtohet ajo protesta e madhe të ura, kur shkun... Njerë pas luftë. E, dhe unë pa deshtë me zvullu diçka të pa thënë, por ka qenë periuda kur, po e them këfori, ka hynë veri dhe ka qenë duke inspektua, duke kontrolu shpi për shpi, për me gjetë armatime, për me qarmatos gjithë, kush është atje. Pa marë parasysh çfarë komësi e ka, dhe ka koincidu, unë s'po them që ka qenë organizume, që protesta e jonë para urës, na dimnën, ka qenë dimën i madhë, bore, madhë dhe ftaftë, ka ndiku negativisht, ka ndiku që ata të kthehen mas dhe të mos kenë besim, kuptimin e asaj që mos kenë besim që ne i përmbahemi një marveshje që kemi në nënshkru. Dhe du t'ju them edhe diçka që... Pra, ne, protesta ka bërë që të humbet besimi se shqiptarët nuk do të dëbojnë pas taj sërbet? Nuk mund t'a them këtë që protesta ka ndiku, por vërtet ata e në këthy. Tani që ka ndiku, ata e din vetë. Unë s'kam informacion. Që që në bisedimet para se të filloj, para se të vi ideja e konferences Rambujes, normalisht që është bisedu gjatë, edhe me përfaqësues përëndimor, edhe me ata që kanë qenë të interesum për Kosovën edhe për UÇK-n, dhe më kujtohet që qëllimi dhe qëndrimi ynë ka qenë që ne do të shëndrohemi në policë për t'i rujt mos t'i prej kërkush sërbë në Kosovë. Ky ka qenë qëndrimi. Qytetarë e thjeshtë mos m'i nga smu, mos m'i largu, dhe tani ata nështë ta s'ka pasë dhe nevoj m'i rujtë. Por ata kanë ndërtu një politikë të në timponume për i sërbisë që ikni, diqni, i kanë djegë dhe shpijat e veta. Unë e kom pa vetë me sytë mi njerin që i ka djegë shpijën e vetë, i kanë zirë plashka të i ka mush ato makinen, një asi rimor kjo të makines vetë, edhe i ka fut flakën këtu, me njerë kërë e kalon gjimnazin që ka qenë atëherë, tashë vlazit frashni që ka qenë, Ivo Lollari Barat, rruga që shkojnë për Taslizje, kom pa me sytë mitu i djekë shpijat e veta, sërbët, jo shqiptarët. Po fajë, jenë fajsu në këtë rast shqiptarët. Dhe rëziku të ashtë edhe tek gjukata speciale dhe të ato, jenë këto veprimet të cilat mund të konsiderohen krime lufte. Dhe jo rastësisht, me imponim, nështëta, s'po e mërtoj të kuj, por me imponimet të tila që ne, ose ushtria qëjnëtare Kosovës, ka vepru kunder civilve, është bërë edhe ajo gjukata speciale. Pra ne po themone që duhet jemi të kujdeshëm, në një farë mënyrë jemi matë sigurët se gjdo vend tjetër në Balkan. Po besoj... Sigurët ne se gjdo vend tjetër në Balkan? Po, edhe pse nuk kemi... Ne si jemi NATO. Ne nuk jemi NATO, por NATO ka obligim me narujt. Ka obligim bazë rezolutës një 244, edhe nuk e besoj që nuk i përmbohen kësoj. Nuk besoj. Se dyshimi është pikrisht që Kosova ta është kjo iniciativa për të antarësuar në NATO si kur të mjafton të vetëm forca pasheruajtëse e NATO-s, se atëherë ne të insistojmë që ta është të antarësuar në NATO duku u thiru në siguri. Ne kemi insistu qdo herë,
plot goje natë e kemi... Ashtë po theksohet paska këtë situatës me Rusin. Politikanë të Kosovë, gjithë gazetarë të Kosovë, edhe ata që smeren me politikë keqë, edhe Bujku, edhe Mësusi, edhe Nxonësi, gjithë e kanë... Gjithë NATO UÇK. Po shiko, jeta e... Ne jetojmë, ne kemi lirin... Ministri i Mbrojtjes, Armen Mehaj, ka... Ministri i Mbrojtjes, tash zyrtarisht, sërish ka nisur kërkesën që Kosova duhet i pjetë pjesë e NATO, se përmendët edhe ju kërkesën që ka bërë Turqia në takim me presidentën, pra në dritë të zhvillimit dhe të fundit, duke vlerësuar nivelin e rezikut, po kërkohet që Kosova tjetë qëtetin NATO. Ju po thëni, jo do mësë dëshmërisht në mbronë më te përsesa tash jemi të mbrojtur. Qysh jo do mësë dëshmërisht në? Do më thënë, na mjafton që i kemi trupat e NATO-së brenda, nuk ndronë diska situatë nëse ne do t'jemi pjesë e NATO-së. Trupat e NATO-së janë rrethe për qarë Kosovës gjithkonë. Ne e kemi Macedoninë NATO, e kemi Shqiprinë NATO, e kemi Malinezinë NATO, dhe e kemi Italinë, po mbi gjitha është Amerika gjithkonë e pozicionume. Janë disa qështje me cilat nesër mund përbalët krejt bota, në qofë se qmendet krejt, aj Putini, aj mund të ndez luftën e tretë botënore, cilat duhet jetë luft pa fitus, sepse është rëziko është i madhe i përdorimit të armëve bërthamore, për cilat këta kanë pas një marveshje në vitin 80, për paksimin e tynë dhe i kanë paksu dheri 90%, por edhe këto që i kanë janë shumë. Nga, për shumë Amerika, nga 58.000 koka bërthamore që ka pas, tash ka 5.900. Rusia ka 6.000, në Evropa ka bashkë me NATO një ka 5 venat të stacionume. Po ashtu ne po flasim për një fond që u bë tash për sigurinë e Kosovës dhe ju po relativizoni nevojën që të ketë siguri shtesë të kemi NATO në bravo. Jo, unë jam, NATO është organizatë politike, nuk është organizatë ushtarake në fund fundit. Të gjitha shtetet e NATO-s ka normativin e vetë personal, ata blenë pinjonit tjetërit. Nuk është që i falin armatimin, asë kush. Dikush mund t'jep donacion. Nena i kanë dhonë, për shemull, vitin e kalumë, ose para 2 vjetër, do foristradat më dha që aso të ushtrisë, që janë përmi, bëjtë, okej, bëjtë autoblinda që përdorën edhe për policinë dhe ato. Por, Kosova nuk e di sa në lejot, për shemull, përmenën drëndë, droni, vizitoj edhe provosin e dronëve është bojë interesant këto dronat sepse janë me precizitet lartë, janë papilot dirigion prej një qendre, po une e thash pare nuk e besoj që mund të kemi të kemi dy komandat ushtris të ndara. Ne mund blejmë qëfar do, por prap ushtria e Kosovës duhet tjetë nën komandën e këforit. Sërish, linja pare mbrojtjes është këfori? Po, deri sa të ka këfor këtu, unë mendoj që nuk duhet me u përplas një me këforit. Tani, fondi. Shka, kër ne nuk kemi pas institucione, ose kemi pas institucione të deklarume, po jo funksionale, janë kryu fonde. Janë kryu fonde për UÇK-n, janë kryu fonde për qeverinë, ku dionë. Jeni ndërkryuësit e artyre fonde? Tani, po. Se pa atë fond, pa mjetët financiare, nuk mund është tja së më mbrojt asë me sulmu. Me qka? Me lapsa nuk luftohet, asë me kacia nuk luftohet. Problemi është që unë kam një mendim timin, tash nështa e kam gabim. Ne kemi dy mundësi, në të quja. Kriot një fond i besu shumë dhe i kontrolum shumë për diasporën, e cila donë me kontribu. Por, mrena Kosovës, unë mendoj që shteti duhet
të vendosë taksa për të kriju fond veçantë. Jo në mënyrën si që është kërkuar që kush do që dëshiron të nuk kontribuaj. Nuk e besoj që mund tjeti suksesëm dhe nuk e besoj që mund ketë edhe përkrahjen nga këto mekanizmat ndërkomtar që i kemi këtu. Kryeministri Kurti tha me konsultime me ndërkomtarët. Mirë, mirë, ishala, ishala unë. Unë atë që amoj me dhonë, në qovë se... Po e meni me rezervë, po thoni ishala. Po ishala dhe unë... Që mund të edhe mos ketë konsultime me ndërkomtarët. Edhe unë sot dhe gjova që ka pas një ashtu, por edhe në nanën tjetën dhe gjova që s'ka pas. Adhe, në tani nuk e di. Nuk e di, po problemi këj që është, për shemull... Nuk i besoni kryeministrit kërë e thotë se kam pasur konsultime? Jo, unë si besoj që ka thonë. Nuk i besoni? Jo, sepse ajo dosht me mledh, me mledh nëse jo me spjegun në ku vend, me mledh këshilin kontar, edhe me mledh kryetar të partive politike, mësë me i fut në lejthitje, sepse opozita është e til, opozita të naheret përpichet me abo bajat opozitës. Edhe mi u kundërven. Në qoftë se vërtet ne duhet dhe kemi një hapsin me ju thonë të ashtyne dhe të vendosës të lejushme, ta thujnë pëse, apo thujnë që jemi të panvarën. Po që nuk bjen ndesh me parimet kryesore të funksionimit shtetit, atëherë është okej. Socialitit. Me sa di une, nuk kam dëgju në një shtet. Unë e di që ka fondet Izraeli edhe Liboni, janë dy shtete cilat vërësit madhe janë nga emigracioni tyne, po e kanë shumë të organizume dhe të përgjeshme. Me fillu diçka të tilë, nuk e di sa jemi të përgaditun dhe sa kemi më shtetit. Pra ne unë po them që si shtet, mendoj që duhet që përqindje në bugjetit Kosovës të arrisim për forcën në sigurisë Kosovës. Standardet e NATO-s e kanë 2% të GDP-së dhene. Edhe ne duhet të bëjmë 2? Gjermania ka rezistu deri tash. Tani emiratun ligjin që çdo vit me i nda për ushtrin 100 miliard euro. Dhe kjo është shumë e madhe. Ne kemi, me miratimin e bugjetit, kemi nda 100 milion për FSK-n. Po 100 milion, drejt me dhe thonë, ato shkojnë roba, roga, ushqime... Të pak të nështë dyfishim nga ajo që ka shenë ma të kalumën, zotë Jaliti. Ska në ndryshim, jo. Të pak të nështë dyfishim i bugjetit të FSK-s prej asaj që ka shenë. Mirë, mirë. Nuk du me hynë shifra, zotë Jaliti, kam një diçka tjetër. Ju folet ma erët për një qështje që ka të bëj me përgjithsit e forcës e sigurisë Kosovës. O. Ju keni qenë aktor, akter, si dush, të quim në vitin 2014. Pse nuk e bot ndryshimin e mandatit të FSK-s në forcët armatosën e të Kosovës për mes ndryshimeve kushtetuse në vitin 2014? Pse e lejut, do më thënë, si politikë në përgjithsi, që kjo gjë të shkonte... Andej ka zduhet. Ju folet ma erët thaqë që sërbet kanë pas të drejta dhe kanë sot të drejtat më të mdhaja se sa që shtu këpakis tjetër në bot. Pse nuk ja mundësut në vitin 2014 të pakten edhe një mandat për 3 vjetës të kishin vendet e rezervume dhe të garantume me kushtetut? Për të fitu ato që duhet, 2/3 më 2/3. Sepse nuk u pajtun me u vëtu ajo punë. Nuk u pajtun. Arsyet janë të ndryshme, por nuk u pajtun që vetë ato partit politike që kanë qenë pushtet përjashto PDK-n që në një farë mënyre ka qenë ma ofër bashkëpunimit me Euleksin dhe me këta që kanë insistu. AK-ja e kishte përkrahur, LDK-ja ka qenë nësë të e përmi kundër. Kështu që ajo... A qenë mos pajtimi, po pajtushmëria e forcave politike. Por ajo që ju e potencuat lidhur me
forcën e sigurisë Kosovës. Pse, gjithmonë është një sepse. Kanë qenë dy lloj qëndrimesh, do ta quaja edhe të bashkisë ndërkombëtare, edhe shteteve mike në përfundim të luftës, do të thonë periudha kur është kërku demilitarizimi i UÇK-s dhe krimi i TMK-s. Përplaset kanë qenë mes dy shteteve shumë mike në mes veti, po kanë qenë përplaset që kanë fillu për aeroportin e Slatinës. Pra kanë qenë të pozicionuara që dikush që të demilitarizohet, dikush të mos demilitarizohet. Tani ndodhi ajo që ndodhi me demilitarizimin dhe procesi ka fillu nga fillimi. Dhe tani ka fillu prap nga fillimi, se po thënë që dy vjetë është formu ushtria. Ska pas ushtri kur për para Kosova, kanë festu dy vjetore në themelimi të ushtrisa, ajo në fakt është prap FSK. Për mund nuk ka rëndësi si quët, se asë Gjermania s'ka ushtri... Mirë, dhe kur të bëhet, pas taj sërish... Ushtri, asë Japonia s'ka ushtri të quitën, ushtri. Se ti mund është me quitë ushtri, mund është me lënë FSK, prap, por me kompetencat qëfare e, e kompetencat aktualisht, kompetencat jep NATO. Në këtë situatë, përshka që të se ajo është këtu, në këtë situatë, unë po shpresoj që edhe Kosova do të përfitojnë këtë aspekt, në aspektin e besueshmërisë në raport me NATO-n, që na jepet më shumë kompetenca, më shumë mundësi dhe më shumë besim për të bashkëpunuar në gjitha fushat që duhet. A muj me pyet drejt, në qoftë se kemi kriju fondin e sigurisë, që është për forcat armatorëse nëse ose forcat e sigurisë Kosovës. Që se nuk keme kompetenca dhe pritët që dikush tjetër me na i dhonë. A ma shpjegone atër për çka nevojitet bugjeti, kur që se s'keme kompetenca me ble dy tenka, pa na i dhonë leje ndikush me ble dy tenka, çka duhet bugjeti? Edhe nëse i blejmë s'keme leje që ti përdorim, pa na thënë dikush që ti përdorim. A ka mundësi me sharu të ne, se ne keme pas fondet, si kur fondi Venlindja Thret, fondi i 3%, që gjithmon keme pas probleme, dhe sot keme probleme me ato, dhe tani po kryojmë prap edhe një fond 3. Tani, qka është këj fondi i ri, i cili është në amën të qeverisë ose kryeministrit Kosovë? Unë nuk i kom pa leta, i kom dëgju sot që është kundështim me regulat dhe bugjetit, në kundështim me kushtetutën, mi kanë mush vesht, nuk jam i sakt me të përgjigjë saj përket anës ligjore. Se me të përgjigjë për anën ligjore, është dashtë me konsultu vërtet sot e dje ligjin, edhe me imbështet edhe këta që ishin në kunder në një farë mënyre, ose me imbështet një anën palë, se dika duhet me me orientu, por unë po besoj që Kosova është Eldorado për investitor, është Eldorado për pas biznis dhe për ta zhvillu biznesin. Në këto rrethona do të duhej vërtet që të ketë kontrol të fuqishëm të qeverisë të evazionit fiskal. Kosovë të mos të ketë propagandë, po të ju futën të gjithë me pa se a kanë pagu të atimin, dhe unë s'po them me riregullu ligjin saj përket qështjes të vëshës dhe të atimeve. Ju po thoni se këtë nuk janë duke e bërë institucionet? Po që fa? Nuk janë duke e bërë? Po që fa, ti kejtë kompanitë më dha e vjedhin bugjetin e Kosovës. Si? Mas pari për mes punëtorve. E ketë të caktuar 170 euro rrogën e punëtorit. Ku ka punëtor që të punan ty një mujtë ditë për 170 euro? Ata marrin... Ata e marrin 170 euro. Oshte vërtet që jo shkuj 170 euro. 300 jo vepin zarf, edhe si paguin ato obligimet që duhet mi pagu. Po thatë të gjitha, të gjitha e përgjëllësim. Pa ka që e bojnë ashtë. Kjo gjenje pëndodhë që një vita,
Nuk ndodh. Tana herë do të spa. A tana herë? Jo, jo, jo. A dim ku jemi? Ja, kjo është praktik, nuk thash që ne vet. Por un po them që institucionet e shtetit, këta polici financiara, çka duhet me bë? Un nuk e kam qartë. Por un po besoj që qytetarët e Kosovës, veçanërisht punësuarit, e kanë për obligim që ta njohin shtetin e vet, të njohin përgjegjësitë që i kanë në raport me shtetin dhe të deklarojnë të ardhunat e tyre. Vetëm po ja kërkoni këtë përgjegjësi tash një qeverie e cila e bëri një fond për të ngritur forcën e sigurisë, një fond që nuk e kanë bërë në asnjë formë qeveritë më parshme dhe po kërkoni që disiplinojnë pra bizneset diçka që nuk e kanë bërë qeveritë e më parshme, nuk e kanë bërë edhe qeveritë nga partia juaj. Për të metat ka hapsin mjaft me bisedu edhe për gjithçka. Edhe këta kanë të meta sa të dush, apo den. Vetëm këta mund të thonë, ne bile po bëjmë diska për ushtrinë. Po mundohemi diska të shumë. Nuk po du me u bo oponens vetëvendosjes sot këtu. Nuk jam për oponens në i vetëvendosjes, por jam që shteti ti merë përgjegjësit dhe jo qytetari. Qytetari ka përgjegjësit me i pagu obligimit shtetit. Shteti mund të ndaj bugjetin si mas interesave që kove. Të vendosje mund të ketë drejt kur thotë, po ne po provojmë spaku të bëjmë diska me ndryshe. Asë nuk e bëtë atë, ti mbledhë një tatimet si duhet, asë nuk bëtë ndë një fond për të ngritur kapacitetet të onatë sigurisë. Suse, ata mund të thënë, ne mund të vazhdojmë, si nuk keni bërë ju, ose të provojmë diska. Ne kemi bo FSK-n, gjdo bugjet që ka ardhë i propozuar nga Ministria për Kaqe, dhe nga FSK-ja, ne kemi miratu në parlament. Me këtë mënyrë, ne kemi mbrirë, dheri këtu ku kemi mbrirë, që nuk është mjaftueshëm, po konstatojmë gjithë. Ta shta po thonë, po provojmë diska tre. Shikon, politikë nuk ka me përvu. Nuk është se mos të banalizojmë tash përvojen, amden me përvu. Ti i ke ligjet, ke kushtetutën, ke mundësit. Me ligjë nuk është e lejume. Nuk është e lejume. Me kushtetutë, së është e lejume. Së të ketë fond të sigurisë. Së është, jo të sigurisë, po së është e lejume me u bo fond në paralelë. Brazati, na kemi fond për verim, po që ka e të fond? Qysh? Ati që Kosova ka fond për verim. Fond i zhvillimor për verim, është i themelum, taksat që... është i miratum. Fondi për verim është i miratum në ligjin për bugjet. Dhe jashtë ligjit për bugjet është problem me bo. Këtu është problemi. Mirë, ju thoni se... Shka me kontrolu. Nuk është njëra drejt, ata thanë. Kontrolimin e shpenzimeve, hyrje, dalje, ban auditorit për gjithë shumë fond. Kuvendi Kosovës e ka një komision për bugjet dhe finansa, po ashtu ka edhe një komision tjetër për kontrol financiar. Ju si parti demokratike tash, qka i një të bo pra ju me dal edhe me thonë kuvend hajde tash të shojmë si u shbo këj fund, pëse u bo këj fund, me letra jemi okej, dhe me dal edhe për te jasaj, me dal edhe me ide të reja, pëse mës me dal me propozim si PDK, që e keni lonë ushtrin me 50 milion euro fund, dune me pra nuk ta, e keni lonë ushtrin me 50 milion euro fund, ka shku në 100, është bëtë 1.3 e GDP-s, e me thonë, hajtë tash, po propozojmë me ndrysh ligjin për budget, me e futë dhe fondin pra, ma si këta e pas kanë jashtë ligjit, futë një fondin në budget, edhe rritin e 200 milion. Ajo duhet me qenë vendimi qeverisë. Jo, po ju si opozit, keni obligim, jo vetëm me... Ne kundërshtojmë ose miratojmë. Mirë. Ne nuk kemi përgjegjësi për njërën... Ne nuk kemi përgjegjësi sësi qeverisë. Jo, kemi përgjegjësi si opozit. Ja, nuk kemi përgjegjësi sepse për vendimet që i merë kënë veti vetë vendosja. Por nësë shkelje kushtetutës, keni përgjegjësi. Nuk lejohet në Kosovë me lejë, nuk lejohet bugjete paralele jashtë bugjetit Kosovës. Kur po thëni këtë, zoti Haliti, ju s'po thëni si ndë njëri prej nesh që nuk jemi të votuar, nuk kemi një vot kuvendin e Kosovës dhe nuk mund të ndikoni këto. Ju mund të ndërmer një masa që kjo ose të regulohet, ose të hudhet poshtë. Me siguri që kemi me diskutu këtë punë në parlament. Po ma shumë s'mujmë. Jo mund të ashtë një gjukatë kushtetuese nëse është të kushtetuese.
Gjykatë kushtetuse nuk mujmë... Po e qoj, kam, po e qoj kemi edhe në gjykatë kushtetuse. Na nuk jemi me pengu diçka që ka është e mirë. Për ndërsta e ka vlerësuar edhe qeveria dhe ka thënë të po e bëjmë kështu se kur kusht nuk e qënë gjykatë kushtetuse. Ju e keni po që një pjesë e njerëzve të PDK-s kanë donë rrugat. I kanë pagu rrugat për këtë fund. Unë po flasë si institucionalist po. Si problemet që është duhet me i zilë. Sepse një pjesë, një disonë nga PDK-ja i kanë deklaru publikisht rrugat. Dikush ka publiku 500.000, dikush 50.000 lexova. Është vullneti njerëzve për me dhonë, sepse ata edhe bizniset që japin për sigurin e vetë mas pari. Sepse në qovë se kanë probleme, nëse... Ku gabuam, se ma herët falëm për këta, po ku gabuat ju që... Në rastin e ose karshi forcës e sigurisë Kosovës. Ju ishit personalisht, po gjenerata ju, njerëzit e cilit kanë luftu në Kosovë, ishit themelusit ushtrinë qëllimtare të Kosovës, ishit ata që transformuat forcën ushtrinë qëllimtare në TMK, pastaj në FSK. Tani, pse latë në këtë gjendje, dhe gjithmonë duhet i kthehemi popullit me thonë anë pare për me mujt me forcën shtetin, ose institucionin. Ajo, UÇK-ja, mas demilitarizimit, filloj një diçka e re. U dashmi i njerëz i dorzunar, fillun rekrutimet e reja, nga të me këja u bo, që u bo në merend, FSK, edhe... UÇK, të me kë... Mirë bolë. Po tani nuk është UÇK-s ka pas ma pej 12 qëshorit. Po vetëm, si një përmendë, 4 vetë, me 4 vetë dhe 3 pushk u fillua UÇK-ja, me letë do tishte të bëjt diska kur ishim të lirë. Që të bëjt diska kur ishim të lirë, pas lufte, që të themelonim ushtrinë së satër, kur u themelua sigurinë. Me themelu në kushtet që e ke pas këforin këtës të kalone me bas ushtri paralele. Prapë. Ne për i përmend situatat kur kemi mundur të përfitojme të. Unë po të them atë që e kom thënë, atëherë, jo tash që po e them, që UÇK-ja duhet jetë, duhet futët kazel, ushtarë. Edhe të ketë të kryjë rolin e një ushtrije një vendit lirë. Si do qovë, në bisedimit që janë zhvillu për demilitarizim, ka pas dy mendime, edhe nga ndërkombëtarët, dhe, në më thonë, presioni ka qenë mjafti madhë, do thotë edhe nështëta, së mund të themi pa përbalushëm, për shumë i madhë ka qenë. Unë kam bisedu dy natë, kam qenë vetën, një natë ka qenë ka arë dhe agim qeku, pas taj kemi janë në Berish me trajtu këtë qështje dhe jënë dakordu komandantat dhe shtabi përgjithshëm dhe është bërë demilitarizimi. Tani unë, kur të vendosit me shumic, nga shumica, individis së është të rëndësishëm, a është kundra jo. Kjo ka ndodhë. Dhe unë po besoj që në rrethonat që ka qenë FSK-ja, ka ecë shumë për para, por të metat kanë qenë se kemi deshtë ma shumë. Kemi deshtë ma shumë dhe nuk kemi ecë në hapat që ne i ka preferu asistenca e NATO-s në FSK-ja. Pse? Po tani, ata jenë rëmat ka dhalëshëm. Dënë... Socialite, si kur ta këshim analizu në tonë si, unë e kuptaj se ju po kërkoni për qëtetarve... Mës përmarën e një kompetencë me full për diçka që shumë konë, to asë një loj... Besëm, unë asë që kom përzi kur atyune. Unë kom votu... Në sektorin e sigurisë. Si individ. Por si politikan, unë po bisedoj sepse jam konë pjesë e procesit deri në demilitarizim.
Dhen, për tjera të s'po them, për deri në demilitarizim, kom qenë pjesë e procesit edhe kom qenë në farfur me përgjithësi mjaft. Ne po flasim me ju se ju keni ndikuar që të themelohet një ushtri, dhe tarë po flasim për një ushtri, dhe keni ndikuar që të themelohet një fond, dhe po flasim për një fond. Na kemi themelu një guerilje, e cilë u bo ushtri. Se në rrethonat... Emrin ja keni qitë umbues, ushtria shlirimtare e Kosovës, jo rasisht. Më kujtohet njëra një për këtyne djemve që unë i vlerësoj shumë, kërkonin, e kemi qitë emrin e madhës, për kemi 6 Kalashnikov që për në vynë kanjo në zonë, ato në zonat që kanë... Kushtë të ashtë ashtu? Po një për shokve, një për këtyne djemve që vërtet kanë merita shumë. Merita shumë, që shkanë gjithë, por kemi fillu me heqë dhe në bashku njërë. Interesi më shliru. Tanë nuk mujme marë për sipër që mos të kishë qenë dikush një emën i përveç që së kishë mujtë me ndodhën. Po të gjithë bashkë, edhe i dëshira të kuptuarit e domës dëshmërisë për me pas lirin kanë diku, sepse njerëzit kanë desh me jetu të lirë, kanë desh më shliru. Fësë këja dhe të më këja më herët, kanë qenë institucioni ose institucioni në Kosovë më i besushëm ndër qytetartë. Ka qenë prej kosh, prej transformimit të QK-s në të më kë, prej transformimit të më kës në Fësë kë. Problemi kryesor është që besushmëria në institucionet e Kosovës është zbe e qytetarëve të Kosovës, mbi institucionet është zbe përshkak të politikës dhe politikanëve të Kosovës, përshkak të liderëve të Kosovës dhe përshkak të politikave që jo në dhejshë në Kosovë. Dakor, ja. Neve po flasim për një institucion ka qëtë besushëm sa është Forca Sigurisë Kosovës, ose më herët të MK-ja. Pra, për një institucion i cili është dashtë të ndërtohet dhe të ngritet në këmbë të veta. Pavarësisht se qëfar mund të kenë pas gjatë periudave para pavarësisë Kosovës. Unë folja për vitin 2014 specifikisht, për arsy se viti 2014 mund të kishte qenë një prej periudave përthyse të quj, ose një farë kalimi mes një faze në fazën tjetër, për arsy se në atë periud është kry rishikimi i sektorit të sigurisë në Kosovë. Dhe prandaj politikat në Kosovë dheri sot kanë qenë politika jo në favor të institucioneve të Kosovës. Une e kuptoj që ju doni që qytetarët e Kosovës të duan shtetin. Shteti duhet kur edhe institucionet e Kosovës të regojnë se e duan atë shtetë që u dheqin. Pra kur liderët e Kosovës të regojnë se e duan atë shtetë të cilin e kanë ndërtu. Tani, po i këkthejmë asaj që ka pas ta njerë për ish presidenti Amerikanë, Kennedy, mos pëtë se qka bën shteti për ty ose vendi për ty, po ato qka mund të bën shteti për shtetin, e në fakt, qka bën i shteti për këta njerës, qka bën i shteti për këto institucionet sigurisë, qka bën neve në tonësi për këtë moment që në ka ardhë sot. Pra thjesht, kemi ardhë një periud caktu me kohore, kur konfliktet ndërkomtare mund të kënë reperkusionet thella për neve në rajonet të vogla, si që është Balkani përëndimor, dhe tani frika madhe e jona, po nari këthen prapa tje ku kemi qenë në vitet 90. Pra po këthejemi të, po flasë për një fond, po këthejemi prap të ajo që është 3% duke i kërku qytetarit Kosovës, që edhe një herët në ndihmoj sepse janë akarë prap zori këtu ku jemi dhe nuk pëdim se si duhet me dalë prej për i kësaj. Partit opozitare sot në kuvend Kosovës, edhe jashtë kuvendit Kosovës, a ka një platformë për t'i thonë edhe qeverisë Kosovës, përveç kësaj që thoni që nuk është kushtetuse dhe ligjore. Mi thonë qeverisë Kosovës është gabim këtu, ose është mirë këtu, mu bashku në një formë për një qështje caktume. Pra thjesht, a jemi të e vazhdu prapë politikën që ta dëmtojmë institucionin për interesat ngushta politike. Unë e kam taku ministrin e mbrojtjes më heret, kur ka bisedu lidhur me blerin e armatimit dhe të dronëve, dhe ka qenë edhe në Amerika, bisedu, normalisht që këto shtete shesin,
Por problemi është i dronëve, a do me blet dronë për me fotografu nga Shqipër, dhe a duhet të adim që asni fluturim në teritorin e Kosovës nuk është i lejum, po a lejen e këforit. Ne, kur dëshirojmë të gjirojmë diçka me dronë televiziv, duhet marrë leje nga këforit. Sigurisht. Sigurisht, ti ata dronat e vogël me gjiru, ti duhesh me marrë lejen nga këfore, dhe duhet me ditë këtë gjendje që e kemi. Ti bisedon për dronin, me ble dronin, se qysh për kanë emi këta ai droni turqista që për reklamojnë shumë. A, por atë lejo e ty dronin me pasë me armatim a me kamerë. Kjo është problemi. Edhe me pas me armatim ti duhesh me qu këta specialistat të paktën një dy vjet duhet me shku në shkollë me mësu qysh zbrazën ato kur duhesh me shtyp sustën nga sipër për me godit objektivin që do me godit. Po Ministria e Mbrojtjes e ka një strategji që deri në 2028-ën... Po, zotën, mos më kallë zë për strategji. Po, jo, është strategji me NATO-n? Jo, nuk është hajgari kjo. Na jemi... Hajgari me umar. Na jemi... Po, është strategji me NATO-n që është artume në kone ishkriminisit Haradinaj, kur është bë ushtria, kur është me Luqaja ushtit para dy viteve, është strategjia që deri në 2028-ën edhe për armatim, djetë sakt, se qka mujshim me pështupej që saj që ta është tarit 2028. Po jo, na me pështupej asaj, na du me armatos. Me dronë me armatim, jo me dronë kamera. To është problemi. Allah e më në i kom përvu për me armatos, i di kush lufton e kush s'lufton. Po, mi jete tash, jemi në një situatë tjetër. Unë po them që ne gjithë shka duhet me bo për mes mekanizmave të shtetit. Po dhe, po strategjia është mekanizëm i shtetit. Mirë, strategjia është, po nëse strategjia kërkon me u përshpejtu, atëherë duhet mu ullë me përshpejtu, me bo analizën se si mund të dohet bugjeti për pjesën që i takon për me përshpejtu atë strategji, edhe mu morë vesh me këforin që ka kemi drejt na me ble. Edhe që a kemi drejt me pas. Ki nevoj ndërru më umarë vesh me këforin për drejsa e ki një hartë. Mram zëvëns Ministri Mbrojtës e konfirmoj. Mram këtu të këne. Mas falë një prala Ministri Mbrojtës. Për që ka den Ministri Mbrojtës me më kalëzu mu për atë se a kemi drejt, a s'kemi drejt. O ndërru më, po është më restrategjia, është dokumentit për atëm. Na jemi teritor që i kontrolon dronat me kamerat, televizionit, qëka me bodash, na me pritë dhe me ardhë rusinat e ura i pritë? Sigurisht, dhe i sot atat na kontrolojnë kështu ata kanë dhe me në mbrojt. Ja, ja, është qasë e gabume kjo. Kështë. Ja, kjo është qasë e gabume. Jo, qasë e gabume. Unë e s'kisha pas shef, kisha me pas shef me qenë na matë fort. Po kjo është situata. Po them që jemi matë fort. Jo, unë e përdi që ti je i fort e ki, nështë ashti a jenë parti, ku në jëmë. Ka rëndësi, na jemi duhur për sigurin kolektive. Ti mundësh për strategjit atë. Ka siguria kolektive këti veni. Unë nuk po them që na jemi dopt, po unë po them që në hajde të bëhemi matë fort. Brojtja milion shkojmë në 100 milion, se më shkojmë 200 milion fort. Brojtja kolektive është e NATO-së. Krej shtetet e NATO-s kanë mbrojtje kolektive. O mirde, o të neve nuk në ndalën askush, që ne strategjin që kemi dherin 2028-ën për ngritjen e kapaciteteve të FSK-s ta bëjmë këtë vit, ose eventualisht vitin ashëm, duke i blerë gjana që i kemi. NATO e nuk në ndalën. Ta përshpejtojnë. Absolutisht. Unë e di ma shumë se ti që ka po fletë, apo den. Unë e di të me. Ti nuk e din që e është strategjia, bro. Apo shë që nuk e din që e është strategjia për 2028. Pa qështë se di, a i gjithë kështë e din. Po ti tha le strategjia. Na e kemi, po le ti kështë që a kemi na. Po ti jo. A kemi na dhe që a kemi pisedu në. Ishe kontraverse, dhe ishe du të me pytë NATO-n. Po që e strategjia është me NATO-n, e artu me. Me Naltin. Naltin është në FSK. Mekanizmi në mirë, ajo qëka është, që në lejon NATO dhe qëka është me NATO. Mirë, dhe që ato po thome dhe une. Që ajo strategi është e akurdume, dakurdume dhe NATO. Ajo janë dronet të parapar me strategi? Lirja dronve? Vitin e kalum jënë porosit në Amerikë. Lirja dronve, a është parapar me strategi? Vitin e kalum a jënë porosit. Vitin e kalum jënë porosit në Amerikë. Mirë, a kemi ne si Kosovë që mund të bëjmë diska tash në këtë situatë që të avancojmë rrugën tonë që na intereson? Të antarësomi në organizatat rëndësishme në ndërkomtare, dhe... E kjo është shumë e rëndësishme, se këte mund të shfrytëzojmë. Këte mund të shfrytëzojmë, sot ishte një rast mjaft i mirë,
që u miratu rezoluta, e kom pa dje, kur ishte ajo, në Parlamentin Evropian dhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në Gjenevë, në Parlamentin Evropian u prit me Duart Trokitje dhe u ngritën në kom krejt deputet, duke ndëgju presidentin e Ukrajinës, dhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dulën të gjithë jashtë dhe e lanë atë ministrin e jashtëm të Rusisë të fletë vetë me vetë. Pra, situata është e favorshme për neve. Është e favorshme sepse jemi të pozicionum në krahun, ta qujmë është prafërsisht e njëjta situatë si kurse në luftën e dytë botënore gati, po tani Hitleri nuk është Hitleri, po është Putini. Ashtë mjaftushme, zotja Litri, që jemi të rështum drejt. Ashtë mjaftushme që jemi rështu në këtë anë. Për arsye se kam një nëmpytje drejt kësaj. Neve jemi rështu atje ku duhet. Po. Bashkë me botën demokratike. Por neve kësaj botë demokratike, po sa qërisht shteteve të bashkume të Amerikës, që kemi të thonë jo këto kohë të fundit për disa gjona. Ju keni qenë dhe jeni pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës, sot në opozitë. Pak e vështirë me kuptu që dhe opozita nuk ka marë përgjësimat më dha në kohën kërë kemi thonë jo, diçkaje. Po sa qëri shteteve të bashkume të Amerikës. Ja, për shemu. Gazit. A. Dhe gjonave tjera të cilat lidhen me të. Të drejten me ju thonë, unë kom një jam gjatë në parlamentet dhe për shdo qështje, Amerikanët sprejtojnë kur është interesi ty në vinë se cilit i trokasin dherë, se është obligime dhe i ambasadës këtu. Nuk ka pas në një zhvillim saj përket qështje së gasit, por unë nuk e di pse se kanë leju të manë. Strategikisht, po e them tash, strategikisht për Kosovën është ma mirë me u lidhë me gasjelësin që kalën për mes Shqipëris me anë Kosovë, se sa për mes gasjelësit që është i lidhën në Macedoni. Tani, edhe me deshtë, me marë pej Gazpromit, kushdo që po thënë kanë pas pëdojnë me marë pej Gazpromit, Gazpromit mos mundet me prunë. Po pater po bjen që sponsori kryesori jonë i shtetësisë tonë dhe i antarësimit në gjitha nivellë ndërkomtare, shtetet e bashkumet Amerikës, kur neve i themi jo, zëtë Alite, atërë kanë pak një ezitim e në shtypë për marë në antarësimit. Nuk e di, nuk jam specialisti asaj fushë, Hakea Bazi e ka përsi përsi, a e man vetën shumë pro-Amerikan edhe ka punu me ta, po nuk e di pse kanë refuzu. Nuk e di, unë për veti... S'keni bërë përpjekje për të mësuar më tepër? Po tani përveç propagandës, unë që është bërë publike, unë nuk e di, por këta po thënë që është çmimi shumë i nalti asaj. Fondet kanë qenë... E kam diskutu problemin e gasit, e këti gasjelësit dhe aty në stabilimenteve që i kanë instalu Macedonia, e cila ju ka zgjatë një 7 vjetë në duket, dërisa kanë vendosate, dhe ju ka kushtu një 700 milion dolar, 700 milion euro. Ky gasi ka pas me orë dhe në kufi, jo me u bosh për ndamje. Edhe nështë ka mujtë dikun afer me undërtu një termoelektron me gaz. Po shpërndamja, qëfar është në për Evropë, që ka gjdo shpije, ka të instalum, edhe gjdo fabrikë, gjithkon, janë të shumë të varon për gazit, me siguri që i kishë me zgjatë, nëse ju shtatë, sa i ka zgjatë Macedonisë dhe neve një 5 vjetë. Po, unë nuk jam... Nuk keni mendim të prerë se... Unë në kam mendim të prerë kur Amerikës ju. Qaqë është. Se sa thatë këto, mos t'i thua... Unë heqë kur, për kur gjo, dhe me ditë që keqë e kom... Amerikës ju nuk i thua. Ja, si thua t'jo.
Mirë, dhe do t'alëm me kasë kësaj radhe, zotë Aliti, kishim këto minuta në dispozicion për këtë intervjis me ju, ju falemderit shumë për parasitin. Falemderit për jush. Falemderit edhe ju. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Bira Peja, Interex, Cima Construction dhe Albi Group.